Bota e letrave dhe jo vetëm ka humbur një nga gjenitë e saj, shkrimtarin e famshëm kolumbian të shekullit të 20, Gabriel Garcia Marquez, 87 vjeçari ndërroi jetë në Meksik, pak ditë pasi kishte dalë nga spitali ku kurohej për një infeksion në mushkëri. 2 herë më parë kishin spekuluar për vdekjen e tij në Facebook, Twitter, gazeta dhe në radio, por Gabriel Garcia Marquez gjithnjë ka bërë shaka me këtë fakt, duke përdorur humorin e zi dhe vendosi të dorëzohej vetëm natën e të enjtes së 17 prillit. Shkrimtari i madh i realizmit magjik jetonte jashtë Kolumbisë prej më shumë se 40 vjet. Së bashku me bashkëshorten e tij Mercedes Barca, kishte festuar para një muaji në 6 mars ditëlindjen e tij të 87. 100 vjet vetmi, kronikë e një vdekje të paralajmëruar, dashuri në kohën e kolerës, vjeshta e patriarkut, kolonelit nuk ka kusht t'i shkruaj, kanë qenë disa nga veprat që i dhan famë ndërkombëtare, duke bërë që të fitonte dashurinë e lexuesve në të gjithë botën. Shkrimtar dhe gazetar, fituesi çmimit Nobel për letërsi në vitin 1982 në bestsellerin 100 vjet vetmi, Gabriel Garcia Marquez u bë i njohur ndërkombëtarisht. 100 vjet vetmi, me mbi 30 milion kopje të shitura, u bë piknisje e një lloji të caktuar tregimtarie, e pritur në Europë me entuziazëm për forcën me të cilën propozonte një marrëdhënie të veçantë me mitin dhe një të kaluar legjendash dhe fabula shumë të fuqishme. 100 vjet vetmi u shkrua në Paris në një hotel të vogël mbi bulevardin Saint Michel. Lexuesi europian u përball me një pamje të pasur me mirazhe, heronj turbullues, viktima të profecive dhe vagabond të veshur si djaj dhe ëngjëj. Në këto linja Marquez vendosi të lëviz gjatë gjithë jetës. 2 vjet më parë, miku i tij më i mirë, Plinio Mendoza, kishte dhënë lajmin, më pas të konfirmuar dhe nga vëllai i shkrimtarit se Don Gabriel vuante nga Alzheimeri, por bashkëshortja e tij nuk e konfirmoi, duke thënë se ai kishte vetëm pak probleme me kujtesën, si pasojë e moshës së thyer, por nuk ishte i sëmur, lindur dhe i rritur në Aracataca, në një shtëpi të madhe, të trishtuar dhe të populluar nga shumë gra. Marquez studioi me jezuitët dhe hyri në shkollën e drejtësisë, pa u diplomuar braktisi Kolumbin dhe u transferua në Rom, ku punonte si korespondent për një gazetë në Bogota. Pikërisht në kryeqytetin italian ai ndoqi kurset për regjisur për të transferuar më pas në Paris, në një kohë që ele spektador e përditshmja për të cilën punonte u mbyll me urdhër të qeverisë ushtarake. Sapo kthehet në Kolumbi, ai martohet me Mercedes, të cilën e përshkruan si personazhin më befasues që kishte njohur ndonjëherë. Më pas, sërish e la vendlindjen për të transferuar në Spanjë. Në vitin 1963, ai braktis përfundimisht gazetarin duke ju përkushtuar vetëm letërsisë.